Na jetojna për femna. Sukses prona. Përkundrazi prona është izolim. Izolim edhe për femnën edhe për meshkujt edhe në përgjithësi. Është mirë me pas. Është mirë me pas sepse na e kena mjell një, një mentalitet të, të pronësisë në, në Kosovë edhe që na ka ardhur prej fukarallakit se mirë është me konë vizioni krejt ndryshe. Qysh për shembull, ca? Për shembull, femnat të Qysh cilat është vizioni i Shkëlzenit këtë rast? Po tash që kena një orë kohë edhe edhe kena me spjegu ka ka dalë këtë punë. Pra, po thu që pronën mos me e pa. Mas pari ju faleminderit që gjenda në mesin e, e katër femnave, edhe unë jam absolut, nuk jam i përshtatshëm për këtë debat, për arsye se konkurrenca jame është e dobët, se nuk ka meshkuj, debati jam është me po e ki meshkuj, bekimin. jo me femna, se pasunia ma e madhe e këtij vendit edhe njerëzit që duhet na mi vlerësu mas shumti edhe me pas në nivelin piedestal është femna, edhe gjithçka në këtë jetë i takon femnës, edhe na jetojna për femna, edhe kena ardhur pej, pej femnës, edhe femnat në Kosovë janë femnat më të suksesshme, edhe në rajon, edhe në vende tjera, edhe shyqyr Zotit që i kena.